Ku jeni këtu bërë, a ku jeni kemë era mirë sërët në Gamecast TV, unë jo me të si, jom të lujqë tu me kamin me shukin edhe me e ndritin njëra të e prit. A hine ka një? Po, po, hina. Oranxë, e? Oranxë, oranxë. E qka është njërë? Qëpa tash, prekerë, tash qërë ja fut box, që ku t'ja fut box? Ding! Ja fut të box, që ma ka pej shkjetë? Tash e kanë po update, a? Ma ka pej shkjetë, box. Tash kush është me kon këtu prit? Uff! E, që po bëjka edhe me hype edhe në e, te? Po që tash, zdo 10 sekunda, pa cekika i fuqi. Kush është këj me mu, pse? Qërë, qërë pa cekija t'i purë, që dy një, qërë kërë të ngri topin. Qërë, që kërë të ngri. E ngri, va. Ti që e kopa, e kopa. Me të dhe balket? Me rë kanë. Mu qële jo, kjo është e para ere që po lujmë na. A dhone. Shumë e qarë, da përsa. Që tash muna mja prish kjerën. Që jo, po në të një partë. Që mu një ngrivo. Ngrivo, ola. E dhe tjo? Kani, atove që është teleportua, kani. Aha. Që ja hina pak stupit. Kani, lësho që fse kina e ability. A po që është puni teleport, teleport, bat. Kuku, kush më shtyti kështu? He, une. Ja prish të kjerën, avan kull. Yeah. Ka u bo ma kërë jam përshkon turbo. Ude, ude. Me ta pejsa. Ti shuk i ma kajat mu boostin. Tërë. Na trusë, na. Ja pejsa kje rinkanit. Shkopat, shkopat su ne bëjt defend. Gol, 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 gol. Bravo, Kani! Demolition. Që kjo kje gol. Na preshen, met. Na preshen. O, kanë, kanë mi iskusë. Ate nisu, nisu. Selam aleikum. S'kom kur gjok me veti. 3 2 1. Që shu pas aku mor. Puf. O ma ngrejti topin. E kthema, e kthema. Jo jo, unë e kum kop me grep. Çure pas. Po unë e kum kop. Po unë tamam ja futa grusht. Ë. Çure po kum kthy. Shekoj kum kthy. O pacu në me grepën. Po unë e kthema, e shë. Çu ku ka, çka më interesant ku ka. Po edhe kjo është shumë interesant. A ja reçko? Po, po me jepin ability që tu të li fare për 8 sekunda. Gjosht. Dhe me jepin diqka. O, vali! Ta fruj box. Ta po teleport. Kërë fruj va box. Po e greti kërë mërë, pali mi dje. O, që farë kullë. Këtu vi. Ja. Ja pisha kjerën shukit. Jo. O, vala. Mua që pri bre. Mua. Që ta ka prish meci, që magnet bat. Puff, e cmo magnena, uff, ma prishin njën i kjerin muhe. Që ku t'ja fus këtina tash. Që që, a peta kom kjerin bat. Fryje gol tash, fryje mëre. U e ka pa kjerin për Miki. Bat, nëse dolin ato serrat, ka pe kjerin. E prisha njënin. Nëse dolin serrat, ka pe kjerin bat. Që, ne ma ta kopi. Fryje mëre. Ne ma ta kopi. Qërë tash e mar kjerin e vetë. Gjerë është, e i ka tonë, hajt. Uh, shit! Dine gol! E dha shkoll! Bravo! Shë ja. Sini! Se jetë, ta? Jo, sini se ma prishi! E, ka! O, murë që kime veti, vre, amel! Gol! Bravo! Na mërë të matë! E, sini, ade, gol! Ate pa i gorë, ate pa i gorë, e! Ate të kopja pet topin me thera, që ashtu! Uhu! Tu, qa! Ti ku shtish! Qërë mëna? Kërsita. E ka pa fet, bat. Ate, fryje, fryje atona. Uff. Shtire në gol. E dha shkull. Bravo. Kani. Ashtu magnet, bat. Ja. Që që se ku kap kjerë. A kjo grushti shka është e ndrit? Mi a i box dhe kujna. Mi a i box dhe kujna. Ose... Popit shkel mi është mi a i njerit. Vitorit. Nesu. Vitorit, po. Uhu. Kani në avan gol, kani! Hini, hini! Po zdil pi golës, po zdil ti pi golës! Bro, pas teje kesh, kjo kesh sigurt! Ti po rrëti më bua! Ri defense! Bro! Ajt njësu ti unë i më bas! Ajt basu, njësu! Ajt njësu! Ri defense kani ti! Bro! O! E larkoa! E drejtë si te krynë sulmin këta jesh më bas! Shkelim! Oj, e ka pa topin me veti! Mumo! O, heke pat! Bravo! O, kush kur! Ka prish!
Ta ka prishke. O, ko magnet. Hajde. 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 A këtona, këtona. Jo. Po hen. Për pak. Mo. Mo se deshta me largu. Kush, a ti... Po e ka kop topin pas, hekja. A e largu o vëmre. Bravo, kani. Ja he, ka topin bre. Leo, ej. Skuza. Mamma mia. Ha të misu. Puf! Puf in gola. Ja. Kani! Ma bre! Kom pëks! Shtene ha. Bravo! Qa ashtu qe? E jepe mna që tu me një herë mos... Me njerë po bërën dhe këtë. Me njerë që gola të fitores. Këtojnë gola të fitores, ta shkellëm. Shkellëm gës. Prejtu në punisht të eri. Mës da kësh jep, shkellëm se kësh jep, bërë. O, shuk, prejtu më ble une. Shumë të shpejt, po kërset më rëktu. Po demolition është bëtës. Hale. Kërë? O... Kush më latë onë këtë spit? A unë e talë shovë aty. Pinja bëtës. O, lë ma, pra, ja prisha, puna teleport, pra, puta teleport. Bra, bra, se ne ti këtë kohë, o, mo, e lërgoj dikosh. Kani, kani! O, mo, sa deshta me kohë topi, gini, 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 bra. Mor, mor, kani, me. Sa deshta me topi. Me, pak se kom jam bat, pesh këshirë. Pullo, qok. Gjera, une ku jem dal me thera aty këm myti. Unë të thera, ti më there. Pak bukësi. Unë të thera, ti më there. Puf! O, ta! Që sa shpejt për të shpërthem, bre, nënë? Që këtë top për të bët budolla, dim se? Ja, i në shkerëm! Që ku pëkallon e... Shuki ti mytë e tu ma hi! A, që morë! Puf! Hini, hini! Mo mora, fitun, po fitun. Fitun, fitut, bro. Edhe një, edhe një. Ale, vëtë kje. Mirë. Ku, që fërë? Si? Qa po qëtu e? Wuhuu, demonation. A, ka një ku deshte. Me shkun. Wuhuu, tu kërsi tankon. Pa që kam topin me sera. Edhe unë e kom. Mo, mora më eksplodoj! Bravo. Ajde, ajde shpejt, ajde shpejt që tu ti ha. Ajde. Që më dha shkelem. Mos flet. Shkelem, bravo. Etko. Bravo. Sa fin. E ngrema mira. Bravo. Ajde, ajde ti hajmë që tu se parën loj, t'kesh pak. Kolo shke bat. A e jepa dikuj në bust? Mu jo. Topit me thejrë! Bo! Bra! Bra! Shobu! Gani! Që për të shrej! Që për me thejrë ku ka dojnë aty? E ku ka për topit e kërë shingë ua! Dhe pri shuk e kërka! Hmm? Shuk! Gjallohu shuk! Që e që aty jo? Kumë kërsitën e! Gani! Demonation! A më mërë topin se e kome sera? Që përshka qeni bëtë për mi kryp. Hadi, hadi, hadi! Shtyje, shtyje, shtyje! Rast, rast, përra e patë shtyje. Ska shansë mja mërë. Ska shansë mja mërë. A s'pate naj busta? Jo. Po dhe me posë, s'ka shansë mja mërë. Qfar mopi i furt, bëtë se i? Te unë aty që shpeqet. Ku, ku. Hadi. Shumë mirë kjo i gjonë. Që ke po për qenë? E kriva topin! Zdoj gore. Po valoj, po ju e shkrit film. Po, Matt, ku pëdon? A, eksploduma, a eksplodove dhe ti. Qit ma topin ta free box? Ku, tu kësui. Nale bre këto mos me kërsit. Desi! Sha u buo, mëre? U buo. Ku? Ja, me. Tri dzarë, me. Da rejpën. Gjallu, mëre, pa shuk që i du. Qe, qe? Që kuj map ko ka për neve.
U dyke ai pori atë. Vesh ato na fryu bats. U më duhet të shoh. Po t'ja fos box bats. Ah, ja futa shkel po ma kthej. Hini, hini. Ja futa box. Mos e ndal. Kaosh. Që e ngriti topin. Hini. Çfarë shkemi ja ku thon? Hajde se e shit aty. Qëra me kuda të përstit e. Hajde kërë. Për t'ja fost shkel, bat. Për t'ja fost shkel. Hajde me të. Ika t'ja. Ika t'ja. A ti dribli rovat i qështu që? U, mu jupin bik. U. U. A e ka dini ka otopi ajo? Kush më qoj t'i ka? E ndrejt? Val. Kuh, bravo Kani. Po kse. Çu. Ja, ja. Ja, ja, rgova. Kusum të rasaroj ma këtu? Ja, unë. Bravo Andrej. Fryje veç ashtu. Boj ashtu. Sine tash se ngrevo me magnet. Hini pat. Bravo. Wow! Bro! Aaaa! Bro! Shukë që më të buha që? Që? Kena mi u hongër të asha. Shukë shpërthime, bats! Joz, shukë i atë u fletën. Ja, ja. Jo, nuk të fletë, bats. Po nuk jo për të buj, që të u kërsit. Nale për këto demolition. Që gold? Ja, ja, më se nalës. Pas kësojt e nalën. Bing! Ti jepi me një letë gola. Kosht. Ta qa, që kemë e transferua? Momre! E kipi gollës. Momre e ndrit! Kështu e... A dole me ta ti u bonet asha? Jo, la. E ngriva topin a petë. Bra. Ajde, Kani. Kani o të ngreja ton a topin. Ajde, ajde, shtyje, shtyje. Shtyje. Hehehe. U! A që liroj topin në? Ule! Bro! Bro, shuar deshje, 30 sekunda. Mo, kum ka kalit! BOOOOO! Kush ma ngrejti? Ja, pe pac! Qe? U, më shtyti ti kush? Kupe! Që këtë jam përsi kjede? Bravo! I dole për para! Ate edhe 8 sekunda, shpejt! Shtyri që ty! E, kani grushti! Mua bre, po veç fitoria e mirë! Gol me shkober në orë! Po kamer me që ty ka preqin që këtë video, mos rrënë më share, like, comment edhe shqivit të nashme! Fajnë derit shumë që e këshyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pasë a ju ka preqin që kjo video, prekini like edhe boni një share. Shqim!